Fillimisht një koment në makro, çfarë do të thotë kjo vizitë dhe mesazhet që përcolli Blinken, por specifikisht shmangja e opozitës apo zgjedhja për të mos takuar liderët e opozitës. Shiko, ardhja sekretarit shtetit është një moment i rëndësishëm edhe për vende si Japonia apo Britania e Madhe. Pa. Pra dhe për vende shumë të fuqishme me rol global, jo më një vend i vogël si Shqipëria. Në këtë kuptim, ardhja e sekretarit të shtetit ishte një moment i rëndësishëm që shënon një nivel të mirë, shumë të mirë madje, të marrëdhënieve diplomatike midis dhe komplekse politike, ushtarake, midis dy vende. Kështu që unë e përshëndes pa asnjë diskutim. Pastaj, nëse i bën një analizë, çfarë mesazhesh soli, nuk soli asnjë mesazh të ri. Nuk ishte asgjë të re. Ju çfarë prisni, zoti Mustafa? Unë nuk prisja asgjë, unë prisja të shihja ç'a do jetë. Okay. Pra unë në këtë moment unë shifja të gjeja një arsye suplementare, por sekretari i shtetit edhe kur vjen thjesht për të konfirmuar nivelin shumë të mirë të marrëdhënieve midis dy vendeve, është e rëndësishme. Ai nuk solli asnjë mesazh të ri, por nuk prish asnjë punë. Për opozitën sa kaq? Opozita, ai mund të takonte, mund mos e takonte. Nuk është rregull strikt. Okej, po duke patur parasysh vizitat e sekretarëve të tjerë në të shkuarën, që janë dalur të opozita. Jo të gjithë kanë, jo të gjithë janë dalur. Pra nuk lexohet si... Nuk lexohet si një përjashtimor. Në sigurisht që ai ka një, ka pas një moment delikat, sepse edhe diplomacia amerikane e shef që opozita e vërtet nuk është lulëzim bashkë. Atëhere, njëkohësisht nuk mund të pritej që sekretari i shtetit diçka kundërverishtes kjo? Nuk mund të pritej, nuk mund të pritej që sekretari i shtetit të takonte Sali Berishën. Patjetër. Është një gjë e mirë kuptuar. Opozita, po themi e Berish, që drejtohet nga Berisha, ka një handicap që nuk ka gjetë një njerëz të besueshëm dhe një njeri të serioz, i cili të jetë njeriu i marrëdhënieve me jashtë i kësaj opozite. Ende nuk ka caktuar lëviz midis shumë, sipas rastit, midis shumë figurave aty brenda, sipas aktivitetit. Mua më kujtohet që në periudhën 97-2001, në 97-2005, asnjë herë, përveç një rasti, që ka qenë, përveç një ambasadori që ka qenë në fakt, i përkohshëm i ngarkuar me punë, Jeffrey, në ambasadën amerikan, asnjë ambasador nuk e ka taku Sali Berisha. Asnjë. Por takimet me mua, që isha njeriu i marrëdhënieve me jashtë, ishin të përjavshme. Okay. Dhe ata ishin të bindur që unë ja çoja mesazhet me seriozitet, se cili është problemi shumë njerëzve që merren marrëdhënieve me jashtë. E gënjenin Berishën, e gënjenin sot Edi Ramën. Dhe i thonë vetëm çfarë i pëlqen. Ata ishin të bindur që në metodën time të funksionimit... Po pëse ndodhë kjo? Po të gënyrë dhe për të thënë atë po sepse i pëlqen njeriu me sa duket që ke përball ta lavdrosh, të vetë knaqesh. Dhe në këtë kuptim, duhet gjetur, duhet caktuar dhe një njeri që tjetë njeri me personalitet... Ju ja përcillnit kritikat Berishës? Atëherë, 100%, jo 99%. Me vërtetësit plot, absolutisht, absolutisht, asnjë. Në diplomati nuk është vendimarrë, diplomati vërtet nuk deformon. Mirën, as të keqen. Por si e është, sepse vendimarrës nuk është diplomati. E qartë. Vendimarrës është politikani, gjithmonë. Atëherë, politikani, diplomat duhet të ndihmoj, politikani të marrë vendime të drejta, jo vendime të gabura. Me gjitha të zotit Mustafaj, kjo vizite e zotit Blinken, që ju e thatë, qoftë edhe me mesajët për sëritur, apo thjesht për të konfirmuar partneritetin, do të thotë diçka të mirë për Shqiprin. Por, vizita e Blinken, apo ajo që pritet këto dit e Zelenskit në Tiranën zyrtare, apo edhe vizita tjera në nivel të lartë që kanë ardhur në Shqipri, a tregojnë që kjo qeveri është në rrugën e mbarë, po e bën punën mirë, dhe një konfirmim për vetë formën qeverisë që është për Shqipërinë, apo kjo nuk do të thotë? Kjo, këto tregojnë se në politikën e jashtme globale, kur Shqipëria ka një vend të caktuar si antare e NATO-s, përgjithsisht orientimi është i mirë. Pra është një rikonfirmim, në çdo rast rikonfirmohet orientimi i drejt i pozicioneve që ka
qeveria e Republikës Shqipërisë, institucionet e shtetit saj në raport me, si më thënë, me rrugën e drejtë. Kështu që në këtë kuptim nuk ka asnjë ambiguitet. Pa. Pastaj, me çfarë nuk jam unë dakord, do bëhet e ka shpall, do vi Zelenski. Po pse do vi Zelenski në Shqipëri? Mendima e Shqipërisë për Ukrainën është krejtësisht e papërfillshme përveç votës. E kuptoj. Pra, Zelenski në kulmin e luftës, gjen kohë të vinë në Shqipëri për të bërë në operacione, si më thanë, mediatike, pa vlerë për luftën, por njëkohësisht që nuk konfirmoi ndonjë rol të Shqipërisë. Po ta marrim kështu. E dini ju që Serbia me miratimin e amerikanëve prodhon armë për Ukrainën? Prodhon armë. Dhe këto armë blihen me para që vinë nga Washingtoni ose nga Bashkimi Evropian në Kiev dhe pastaj blihen armë në Serbi. Por askush nuk e quan, pra në këtë pikë, mbështetja e Serbisë është më me rëndësi se sa mbështetja verbale në përmledhje që i jep Shqipëria. Por Serbia nuk ka vendosur embargo kundër Rusisë, nuk e ka dënuar asnjëherë sulmin, nuk ka bërë asnjë akt që tregon anësinë e saj në favor të Ukrainës. Bën një komerc caktuar. Shqipëria nuk bën tregti caktuar sepse nuk ka çështës në Ukrainë, por bën një solidaritet. Vjen Zelenski, mirë bën që vjen, nuk ka asnjë të keqe ne mikpritës, por për peshën ndërkombëtare të Shqipërisë nuk ka asnjë vlerë. E qartë. Mbetemi pak tek majoranca tani. Ka patur zhvillime dhe tek Rama me të tit, kujtoj këtu dhe sjellën vëmendje asamblen e Partisë Socialiste, ku nga të gjitha informacionet që kanë ardhur për te dyerve të mbyllura, ka patur kritika të Ramës me të tit. Janë këto kritika produktive, zotin Mustafaj, si e shihni, sepse ata thonë që ne luftën e kemi dhe konkurencën e kemi vetëm me veten tonë. Nuk shohin garë dhe sfit për para me opozitën e kam fjallën. Bëhet fjallë për një majorancë arrogante, apo gjithmonë në kërkim të më të mirës në përballje me veten? Të dyja, mendoj unë. Të dyja, por duhet bim dakord për konceptin e më të mirës. Sepse në qovë se kritikat që bën Rama ndaj të vetëve, janë të natyres që nuk keni shtuar numrin e patronazhistëve, nuk keni aktivizu sa duhet patronazhistët, një fenomen që vetëm në Shqipëri e gjenë, asë në Turqi nuk e gjenë, në më thënë që është një vend i konfirmuar si vend autoritarist, pra në qovë se nuk ndodhin, nuk bëhen në këto kritika ndaj të vetëve, mbi bazat e një liberalizmi demokratik, si me thanë, por bërë mbi bazat e një strukturimi gjysëm informativ, gjysëm shërbimit të gjysëm sekti, atëherë këto nuk i shërbejnë të mirës së përgjithshme. Sigurisht i shërbejnë mobilizimit më tejshëm të strukturave të Partisë Socialiste për të prodhuar zgjedhjet pa drejta, siç janë bërë dy herët e fundit, zgjedhje jo të lira. Por pastaj për më tej duhet parë rezultati. E kuptoj. Rezultati, por që kur ju pyeta pak më para, bëhet fjalë për një majorancë arrogante, e kam me fjalën edhe tek pjesa se si artikulohen politikisht, nuk e di si i keni lexuar mesazhet, sepse shmangja gjithmonë e opozitës, duke thënë që kanë problemet e tyre, le të merren me problemet e tyre, nuk do u zgjidhim ne hallet atyre, duket si formë që ndoshta dhe mund t'i do